Proceduralisht do ankojmë këtë vendim brenda 5 ditëve, që është afati ligjor. Shohim tani edhe seancën përfundimtare. Ajo që mund të them, me çka kam parë të gjithë urdhrat, mund t'ja them me kompetencë të plot ligjore që nuk kam parë ndonjëherë akt administrativ, urdhër drejtues institucioni më të paligjshëm, më antikompetent, cili fillon shkeljen e saj që nga neni 4 i Kushtetutës. E vazhdoj me rrallë, se i takojnë seancës gjyqësore dhe do ishte e mërzitshme për mediat të sqellojmë gjithë.